Ja, dhe kemi në këndin e bisedës të ndëruar teleshikues, të ndëruar absolutisht, unë dhe Agroni, që në studio kemi Jon Matianin, oficerin e marinës amerikane, njerit edhe ingjinier i marinës, është një prizrenas i devotshëm që bëhet pjesë e marinës amerikane. Mëngjesi, Joni, faleminderit që ke ardhur. Mëngjesi, mëngjes. Edhe faleminderit që ke ardhur edhe në studion e programit të mëngjesit, se për neve është shumë kënaqësi sa që ndajmë informacione për suksesin e shqiptarëve, si pavarësisht në cilën fushë, edhe si kjo puna jote që është një punë shumë e madhe, apo jo? Me qenë aty ku jeti, duhet një punë shumë e madhe, duhet me qenë e para një djalë i edukum, i përkushtum dhe me dashur vendin shumë, në rastin konkret Amerikën, edhe mandej me punu me arrit ato synime, apo jo? Po, patjetër. Pse e boti, si më thonë, pse jeta ushtarake e para në ashta me na tregu? E që ta shë, une adin prej dita adin për një kohë shumë gjatë, une dita që dashta më bo me punu adin e me anija, po që ta shë që kjo farë punë e ingjenis nuk më ka zhvillu interesi deri shkollë në mes të shqitë një gjimnaz, high school, që ashtu. Shkollë mes. E që aty adin kom punu në me robotik, e që aty mu ka zhvillu interesi ingjenerike, edhe ta në prej që aty e vetëm me apliku që ta shi në Akademi Marinare, që ke në Texas, që aty ku jetoj shë une. E ta në kërshkova une aty, që ka është ajo akademi që i edhikon kadetet për me punu në një, që ta shte ajo jo ushtarake, a trektare, a që jo është edhe ti këtë gjithë unë që ta shte faktikisht të ditë. E të dhja ti këtë gjithë? Dhjet po indjek, ha? Unë edhe këmi në kombohën e që ta shte, për adin, që ta shte ingjineria, a është trektare, a ushtarake, krejt ato farë sistemi të njëta. Lidhen me njëra tjetërën. Unë kontratën e kombohën e me ushtrin vitin e dytë fakultetit. E që ta shë që ka kombohone o shë edhe që e kom kaluone me këtë farë edukimin marinare, ingjineris, po edhe kombohone trajnimin me oficerë tjerë, që edhe ata që edhe me që ta që po shkojnë në ushtëri. Joni, shkolla jote është gëgja specifike për jetës vërtetës. Janë 7 vetë, 7 të rinjë që zgjiden nga guvernatori dhe që shkollohen, dhe ti ke patur fatin të jesh një prej 7 atyre. Që ta shë 7 ingjinerë, njën konë, po që ta shë për oficer që përshkojnë ushtarake, jemi konë 10. 10. Po, se na intereson shumë, na kemi po veç filma edhe dokumentar me marinca amerikane edhe na duke shumë interesante ajo jeta, po e dim që është shumë fështirë me arritëri aty, apo jo, se me thonë me marë qatë titull edhe me marë qatë gratë që e ka një marinc. Si është rruga, sa fështirë është, si bëhet dikush marinc? Që ta shë, une si si zonë sjetët që e krynë, unë po kry, adin atë farë shkollë ingjinerike, atë farë matematika, shkencët, atë farë klaset ingjinerike, po tani të e ki edhe atë farë e qëtyn edhe ma shumë, se adin po dush mu që adin formacionet e mëngjesit, edhe adin ushtrimet e mëngjesit, edhe përmi që ato adin qëto farë testet normal, po. Pa duket vështirë ty, a kore ke, si me thonë, fundit, i e djali rritë ke fundit edhe jesë përtyrë? Unë isë, adin që ta shë vitin parë, adin pakës mu stabilizu, mu mësu me atë farë sistemi, po kur apo shte atë farë sistemit, nuk është më problem. Joni, akuma nuk i ka 21 vjetë dhe është në mesin atyre 10 Amerikanëve të rinjë që e thamë, që janë oficerë të marinës Amerikane. Janë të gjithë shtetas Amerikanë ata? Që ta shte, Amerika i ka 7 Akademi Marinar, por që ta shqyto që shkovo në Texas A&M e Tarkemi, është i vetëmi Akademi në rajone jukë të Amerikës. Dhe më thonë, një Texas, një Kaliforni, e kreta ta tjertë që jonë nërthi, që shme thonë, New York, Massachusetts, Maine, që aty i konceptunë. Apo qëtu për jukë të Amerikës, Texas A&M. Cilët janë obligime të andaj shterit Amerikan, Joni? E që ta shi obligime të shemë, që ta shi kom dishjide. Ose me shku me kry adin tamon adin në servisin aktiv në anijet ushtarake të Amerikës, ose mu majt më përfaqësu si rezervist edhe me majt une atë farë licensën trektare. Do më thë, une kam zdeshe apo zdeshe, une kam më punu në anije që ta shë të Amerikës. Je përcaktu për atëm. Po ta shëti, a je, si me thonë, me qefin tonë, me vullnetin tonë, te anijet ushtarake apo trektare? E që ta shte... A dyat? Ta shte unë që shkom... Kështë që dhe që shkom po, është që për sen ushtarak, shumë i kishe dashë me shku në ndetëse. Po që ta shte problemi me në ndetëse është që adin situate familjes. Ata minimum ka 3 mujë janë... Në ullëtim vazhdushëm. Në ullëtim. E jo, që ashtu adin paunat që ta shte në që anje. E tani plus adin ato fare misione tjerë.
Qëtashe une që edhe kom familje në aty në Houston edhe qëtu në Kosovë, ma shumë konvenon me shku me bo rezervise me net me familje. Jo, po tash dikusht mund me thonë pse ta zëm ka nevoj një anije trektare për Marinca? Qëtashe që shu kom thonë një vanë për parë, është që Marinat e Amerikës, krasi me shetet tjera, o jënë matë militarizun. Qëtashe ushri Amerikane është ndërtune për projektim të fuqis, do më thonë të në anë botët. E që tashe kur kiti atë farë distanset, anë e manë, ti dush me pasi edhe atë farë sitimin logistik. Që tashe oficer si une që që kanë rolin, është që na adim e kemi atë farë edukim për që shu adin anje normale, anje tektare, për që tashe kemi edhe atë farë ditjen për trajnimin, organizate dhe komunikimin ushtarake. Më thonë si, qëtojnë, liaison officer. Joni, a kemë ndu ndo njerë që profesionin tënë për oficierit me ushtru në Kosovë në një tartë, në Kosovë në Shqipëri këtu? Në deti nuk kemi, po... Nese në Shqipëri e marë... Okej, po... Nese, adhe qëtash për qëtash, adhe njëm qëtash e masane ku borë pakës ma experience, ku adin... Bona si adin një chief engineer, që ta mon e di une atë farë London engineeris, Po, shumë kisha pas shef adin qëtashe për shemë si Shqipnia me pas edhe ata një akademi marinarë. Qëtashe Kroacija e ka, Greqia e ka, po se di a ka Shqipnia. Po, jo, se të pyrje dhe Arketa Majera, cili është obligimi jëtë ndaj shtetit për shemë momentin se shtetit investon ty? Po. Momentin kër e përfundon ty studimin për shemë, a ke obligim me punu për ushtrinë Amerikane? Sa gjatë e ke këtë obligim? Po, nëse adin për ty, për dy shtetet së mundesh adin të ty me bo obligimet, unë e kam për 6-8 vjetë. Adin të obligu është shumë. Gjarë dhe në të djetë obligim dhe... Pas studimeve, po. Po, mas studimeve. E ta në i masë nëjnë, a duon e hala me fillu punën me ushtrinë Amerikane, a adin me punu adin për Shqipni, për veti... A ku do pas tajmë? Po, që a masë nëjnë është gjitha jeme. Po, duesh me qenë gjithmonë lojal dhe i shtetit, apo jo? Si më thonë, se ka besushmëri, ka edhe sekrete aty brenda, normalisht. Po, gjithmonë e majhune atë farë, që që thonë, rankin, si oficer. Pse ke zgjedhur ti Jonin me shumë profesioneve dhe hobive që ke, edhe ti e djallë me shumë pasione? Kishe mujtë me lujtë basketbol, për shambull. Po, për shambull. E di nga burimet të afërta që ke disa pasione. Më thua, pëse zgjodhe pikrisht marinën? Qëtashe une, qëtashe... Edhe jetë prej oficeri në marinën amerikane. Qëtashe adin interesi adin për punën oqean. Unë ko pas në ashtë ekspozim prej viteve shumë të vogre. Unë kom jetu në Miami. Tani edhe ku adin kur kom gjithë mund pushime, që e kina bona në verorë, gjithë mund kemi ardhë në ose në Shqipni ose në Kosovë. A po, pra ndetë i po fletë ka zbukur Shqipën, po. E qështu adin kur shumë prej vitit, prej një vjeqarë shumë të vogël, e kam ditë që diçka që për pranje që... Po që të rjekë, për shamull, se kjo puna ju është edhe me rëzicja, po jo? Ti e merat rëzik me vete në momenti kër e veshë uniformën ushtarake, se duhet t'jesh i gatshëm për gjithë shka, po jo? Po që të pëlqenë, që si me thonë, atë pëlqenë sfida, atë pëlqenë oqeanit, pëlqenë kjo jeta, si me thonë, një piesë e mirë e kohës me kalun det në oqean? E që ta shetë i kusë si gjithë po në të ikëmë i po në ekran, po i shfaqim të një. Veshje komplet e bardhë dhe shumë e bukur. Kjo është momenti i ceremonisë? Po, që ta shetë në qatë ko, ma kanë qita atë farë kapuqin e ri edhe të farë që qëtojnë shoulder boards. Gradat? Frit, po, gradin e ri. Prej që e ku pasu në si kadet, që ta shetë si oficer. E gradu. Jo, veshë në e thujë atë, po. Te kjo, si më në dëshira, pëlqimi. Si dhe mosh edhe gjithmonë si anje, që je, gjithmonë vetë kimo konë. Qëtashe për shumë si për punën e engineeris, në gjdo sistem mekanike, elektrike, ujësiels, ullje, gjdo se në atë farë në anje të dush me ditë. Ska adin aty që ju nuk e ditë, nuk për me bo, pëse s'ki gjithë, vetë je, për i adin në që anë. Sot ka ro me nejtë në që anë mas gjati? Po. Qëtashe ndë je kështu? Qëtashe adin une atë farë kruzin e... Viteve kalunë këmë bërë 3 mujë, po qëtashe ajo farë hapja ma madhe, ke une 3 javë që kem na... Po si është me qëndru, veqë si të qëtë pjesë, po me ndërësën shumë, të më thonë 3 javë ose do 3 mujë në oqanë një anije, ku si është tukë nuk eshe, veqë mund është në Google, e? Edhe kur jetë ti më përdu masras oqanë, se shohë që ati e poshë. A poshë nuk shë ku që, po. Si është ajo punë? Ti jetë në një punëtoria, aty si duket?
E që tash adin ki ato fa krejt maqinerit e anjes krejt që aty në poshtën po drum. Po flasi për anjes super të mla, po jo? Po, sigurisht. Super të mla. Sa ka rëndësi fiziko janë për qenë pjesë e kësaj eksperiencë të bukur? Që tash për punën që saj, du është adin mirë është me pas një diversitet trupave, që tash të ndarë të vogël. Ha po? Po, po, pëse ki për vend aty që duhet me hiti. Duhet me hiti kush po. Me hiti. Po, atë kanë ndihmu kjo gjatësia? Natyra jote? Po nisë, edhe gjatësia... Fiziku ju ti... Edhe ndihmon, edhe po edhe... Jo të përshtashme, se ashtë kur dushme një që aty mërëna që tashë s'ki është shida. A ka rëzikje kuptime që anija rëzikohet nga të papritunat që i sjellë oqeani? Po, po. E ti e ka që trim mas pari janë të regon? Që me ndaj tre mujnë anije, për shumë unë nuk... As për qindra mira euro nuk e kisha guzu me rëziku. Vete ju ne e bëm punën tane. Nëjse, adin është pak e s'punë e ronë, po zi, mu më pëlqenë. Adin qëto di diqka tjetër është, edhe që e në një në njëtë, ma makinëre të njëtë. Sa staff ka, sa njerëz jë në një? Qëta shë në varë të krej, qëta shë për shemë se qëto farë në njët. Varë prej ultimit, prej gjatësisa. Prej ultimit. Qëta shë më shku të në një ushtarake, ki ma shumë. Ki për shemë se me një farë, dyshërë ki 300 crew members. E qëto farë anje traktarë për shumë se i vetëm 30. Ta shë që shkuva one që këm punu me një tankerë, ke vetëm chief engineer, engineer part, engineer 2, engineer 3, une, e qëta farë 2 punëtorë që shumë thjeshtë. Qëto që përgjithësia shumë e modha, po jo? Joni, përfara në fund, që shkëm funda? Po, e kemi fundin, se kemi edhe lidin tjetër pas taj edhe një kronik. Një mesaj për të rinjë të Kosovës, qëka do t'ishte aj? Për posë që me hongër që baba, se e di që i hanë që baba. A, i hanë që baba të, okej. Do me thënë, nuk mund është me i numru se sa që baba a joni. Jo, unë për mujnë me marrë me menë, veç. Që të ko marrë. Do me thënë, jo, i thua ti... Një njëzë që filastarë. I thua skarisit ti që të urën e pasu se puna veç për mu. Unë qëta që mujmë të ku, qëka ku mbo vedimin për veti. Qëta që kur është qërësisht atin qëka dush me boti njëtë, për mbo dë vetin, qërë dhe qëka që ka nevoj, që atin shëqatë e ljupë, po edhe që jo shumë njërës e bojnë qëta. Qëta që për shumë se me shkuti atin njëti ndërtit që përshoj shumë krejtë shokë, krejtë zonë se tjetë që me shku ekonomi juridik, shkojnë plotë po. Ki me qëta ki me pas ti në konkurencë për me promovo, për marë punën e që si farë sene. E me shku të adin, me bote adin atë farë të vetën, atë farë rrugën vetë që e ki. Qatë shumë kiti atë farë mundësitë. Të regom se jemi kiti fund e dhe di që jemi kështu në presion të kohës, po e do në Kosovën shumë apo jo? Po. Edhe kjo është arsyeja pse ti vjen, jo veç për që baba, po edhe për me i pa familjen. Qatë pëlqen Kosovë? Edhe qka ndjen dy pyetje po t'i bëj për shkak me kursikohen. Qka ndjen kur ishe FSK-në, ushtarë të Kosovës? Për shembull, kemi ushtarë të Kosovës shumë të mirë këto fotografit që i pam këto ditë nga ky ushtrimi që kemi forcat amerikane, kanë fantastike, do të thonë. Edhe i kemi gjithandej në Amerikë, në Britani, gjithandej. Qka ndjen ti për Kosovën edhe për ushtrinë e Kosovës? Po, që ashe për Kosovën ndi që... Dhe krejt ndyshe që ashe me krasun dhe me i sëni, është njerë që këtësin t'jo matë afert. Për shembull, si 40 minuta është prej sëni Prishtin, a une që përshamu se une uhtoj prej shkollës teme deri në shpi, është një orë që se kam une uhtimin. Një do dita? Po. Jo, që do dit, po kur vina her për që kom. Edhe adin, krejt adin njën një kulturë, një popullë që ashtu. Krejt njën... Ma do është në pak? Po, e ki atë farë dasin popullore. Edhe dyshka se e ki atë farë ndikimin prej njerë tjerë. Por për FSK-në, qëfar mendimi ke? Unë e FSK-në e si ata, po, gjithojnë, the successor to të që UQK-ës. Po, vazhdimësi UQK-ës, po. Po, vazhdimësim. Pa UQK-ës kishë pas Kosovë. Okej, bra. Sa bukur, Joni, faleminderit shumë. Po janë përgaditun, apo jo, kjo me rëndësi, janë shumë përgaditun edhe po punojnë shumë. Shumë faleminderit jonë që e erdhe sot. Ke bërë krenar familjen edhe vendin pa diskutim, do të kesh edhe takime me Ministrin e Mbrojtjes, me institucionet, kështu që ata të mirëpresin dhe të urojmë shumë suksese në karrierën tënde ushtarake, Joni. Faleminderit që ke qenë me. Qëndrove se do pak aty edhe ne po i lajmërojmë, a e kemi kronikën tash për një talent tjetër, a? Trajnerët, tifozët janë disa nga njerëzit që na japin emocionet më të mëdha në sport.